Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mbajeni këtë lule në dhomë dhe largoni angthin, stresin dhe dhimbjet. Njeta e gjelë bër dhe bimët në shtëpi janë një mënyrë shumë e mirë për të përmirësuar kualitetin e ajerit dhe për të rritur nivellet e oksigenit. Ka shumbim të cilat mund t'ju undimojnë të përmjërstoni humorin, të luftoni depresionin dhe të përbaleni me sunmet e ndryshme të panikut. Shkencëtarët kanë kryur disa studime bilullin e quajtur jasmin. Ata kanë zbuluar se aroma jasminës dhe vaj i saj që të suan mintë të cilët. Shkencëtarët i studuan, skanimet në tru treguan se kjo lule rrit efektet e një përbërsi të quajtur gaba në që lizat nërvore dhe ky përbërës lehtëson angthin dhe inkurajon që të sinë. Si pas studiuesve, këto gjetje janë publikuar dhe është thënë kemi zbuluar një lojë të ri të receptorit GABA i cili mund të administrohet në mënyrë parsore ose për mes ajri të frymë Aplikohet për qëtësim, angt dhe lehtësim të agresionit duke përmirësuar edhe gjumin. Gjithashtu, një hulumtim i kryer nga një profesor i psikologjisë tregoi se mbajtja e lules, jasmin, brënda në dhomë, aty ku flenë e njërzit, në efikasitet më të lartë të gjumit dhe reduktim të lëvizjeve në gjumë. Pjesë marsit në studim që morën frym në vëndin ku ishte lulja jasmin, ullë një e të angti dhe performuan më mirë në teste psikologjike. Për më tepër, Efekti i lules të jasmin ishte më i lartë gjatë orëve të paradites. ditës. Vaj i lules të jasmin gjithashtu është shumë i mirë. A i mund të përdoret si një mënyrë naturale për të rritur humorin, reguluar nivellet e hormoneve, për të trajtuar angthin, për mjërstuar gjumi dhe lehtësuar lodhjen. Pra, kjo është arstueja pse duhet të mbani një lullet të tilë Në dhomën e gjumit, a dëshironi të stresoheni më pak, të flini më mirë dhe të ndiheni në përgjisi më të lumëtur. Këto janë arstuet përse duhet ta përfshini jasminën sa më parë në jetën tuaj. Nuk ka dyshim se jasmini është një bimë populore në shampo, sapun dhe kremra, por a e dinit se jasmini është shumë i mirë për ju. A i ka një erë të mrekulueshme, por mund të befasojnë një kur të mësoni, se jasmini ka përfitime shëndecore edhe për sistemin të uaj të tretjes, lukurën të uaj dhe më shumë, redukton stresin. Ju mund të jeni njohur me efektet e vajrave esencial, jasmini është një ndër ato aroma. Nazi, lulja, është përdorur për shekuj si një ilaq për angthin, depresionin dhe qregullimet e humorit. Por kohët e fundit janë kryer studime shkencore të cilat kanë provuar këtë përfitim. Këto studime të regojnë se jasmini ndikon në qëndrën e kënaqësisë së trurit edhe kur njërzit ishi në gjumë. Jasmini lehtëson gjithashtu dhimbjet dhe inflamacionin. Jasmini ka qënë prikohë shinjohër për të pasur vetit anti-inflamatore. Lullet ndimoj në lehtësimin e dhimbjeve të muskujve dhe madje edhe dhimbjeve të kokës. Provoni pak qaj jasmini herën tjetër kur të keni dhimbje. Ilaq natural kundër gërhitjes. Studimet kanë të reguar se vaj esencial i asminit, kur përdoret për mes hundës në dimon në pastrimin e rrugëve të frimë marjes, që janë të blokuar gjatë gërritjes, përpichu një të shtoni pak vaj bi buzën të uaj gjatë kohës të gjumit, ndihmon me tretjen. Jasmini ka shumë përfitime për sistemin e tretjes, është përdoru për një kohë të gjatë si një trajtim për dhimbet e stomakut. Lullja mund të ndimoj në parendalimin e ulqrave të stomakut dhe ndimon në promovimin e prodhimi të baktereve të mira, të quajtur probiotik në zorën të uaj. Ull kolesterolin e keq, katekin, një antioksidant që gjendet natyrshëm, në jasmin, Ka të reguar të reduktoj gjasat që kolesteroli i keqë do të oksidohet, thënë më thjeshtë vetit natyrore të jasminit mund të ulin kolesterolin tuaj dhe ndimojnë në ulin e rezikut të sunmit në zemër. Alatet e bukuris Vaj jasminit është antiseptik natural, a i gjithashtu ka veti antifungale dhe antimikrobiale. Kjo do të thotë që vaj jasmini do të ndihmoj në trajtimin e problemeve të lëkurës të kokës, duke lën flokët tuaj të buta, të shëndechme dhe të pastra. Ndihmon me menagimin e peshës. Jasmini shpesh gjendet në qaj një shil, i cili ka përfitimet të shumëta shëndecore. Të dy bashk përshpejtor metabolizmin tuaj, dhe rristin shanset për të humbër në pesh. Provoni një filgjan me jasmin qdo mëngjes. Lufton kancerin. Një nga studimet më të fundit në lidhje me përfitimet e jasminit, ërsa i mund të ndihmoj në trajtimin e kancerit. Jasmini është një përbërës i cili gjendet natyrshëm në jasmin. është studuar si një trajtim për kancerin dhe tumore të gjakut, Ky është një lajm emocionues në fushën mjekësore dhe është një tjetër arsye për të shtuar një grimcë jasemini në rutinën tuaj të përditshme. Mban lëkurën tuaj të butë. Nuk është vetëm lëkura e dëmtuar që do të përfitoj nga vetit e zbutës dhe të jasminit. Ekstraktet e ti mund të përdorin që do ditë për lëkur të butë benefitet e vajt të mrekulueshëm të jasminit. Në mënur të veçant, ju sugjerojmë vajnë e mrekulueshëm të jasminit, vajnë kësaj bime të preferuar. Për vetë se, është një hidratues të shkëllqyër i lëkurës tuaj, ka edhe benefitet të tjera. Lufton në rudhat, skuqet e lëkurës, lehtëson së mundjen pësër jasis, dhe problemet hormonale femërore. Ky vaj është një thesar. Për një litër duhen 8 milule. Ja disa benefitet të tjera. Jo të gjithë e din se është që të sues dhe shërben si një ilaq natural për të kuruar pa gjumësin. 10 pika në vaskën e banjës do ju relaksojnë me njëherë pas një ditë të loshme. Shtoni 10 pika vaj jasmini, vaj tuaj të masajit dhe masajoni lehtë barkun. Dhimbjet e ciklit menstrual apo muskujve do ju pushojnë si me magji. Për hapni 3 pika vaj jasmini në fityr dhe do të zëvëndësoj kremin antirudh. Vendos një disa pika vaj jasmini mbi dekolte ose në kyqet e duarve për para një takimi romantik. Jo vetëm që i shton fantazin partneri tuaj, por këvaj ju shmang nervozizmin që mund ju kap dhe ju shton vetë vlerstimin. Mos e lini pa e provuar vajnë e jasminit dhe lullin e jasminit dhe do të relaksojni që këtë mbrëmje. Mos aroni vetit të mrekulueshme dhe në fund do të befasoheni me rezultate që do të keni. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Kalemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj Në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, falimin derit.